Shalqini. A kontaminohet lehtë, Len, kur e prejmë, kur e coptojmë, qysh e rujmë? Është një ndër frutat ose perimet, një ndër ushqimet që për kundra i vlerave Mi ka largu me qëllim thikat, pirunat, a i veti? Veç në zogë. Krejt mi ka largu. Po, është një ndër që kontaminohet, a? Ndër frutat, ndër ushqimet që mas shumë ti mundet mu kontaminu. Kjo pjesa se zakonisht jemi familje tash të vogla, edhe nuk muj me përdor Përfundu komplet gjithën, po. sasi me përfundu, duhet pa tjetër më mbështjell mirë edhe më rujt në frigorifer. Qysh e Menjëherë. mbështjell ti me- E mbështjellim me foli, najlonit, edhe normal që e ruajmë frigorifer, ose për shembull bën edhe një letër të kuzhinës, ose një letër kështu pallom, me mbulu E rëndësishme mirë, është me po, qenë e rëndësishme është me qenë i mbulume, edhe me qëndru në rujt frigorifer. patjetër në frigorifer. Nuk bën asnjëherë masi që është hap me rujt temperaturë dhome, sepse din mu kontaminu edhe mundet me qenë helmusi ma i keq gjatë verës. Wow.